Të nderuar të rishikues, përshëndetje. Por i kthehemi në emisionin në njohur televiziv, një jetë në artë në sport, ku kësaj herë në fokus do të kemi ekipin e voleybollit të Butrindit të viteve 70, ku siç dihet nga të gjithë, ka qenë një ndër katër ekipe më të mira të vendit. Dhe ndeshjet që zhvilloheshin në atë kohë ktheheshin në një çfaqe për gjithë banorët e Sarandës që mbushnin shkallët e këtij stadiumi plotë për plotë. Pra, jemi në kompleksin sportiv Aleko Dajko të qytetit Sarandës, një emër i njohur këy për kontributin që ai ka dhënë jo vetëm si voleybollist e trajner, por edhe për fillimet e sporteve të tjera që hidhin hapat e para në qytetin e Sarandës. Për realizimin e këtij dokumentari, themi dokumentar sepse i kalon për masat e një emisioni televiziv, ne jemi mbështetur në librin e njohur të gazetarit dhe komentatorit të njohur sportiv qytetit Sarandës, Gjorgji Vasili, ku së bashku me të ne kemi ndërtuar këtë dokumentar, por edhe me një mbështetje të jashtëzakonshme të një familje të njohur tradicionale të Sarandës, Genci Sulo, i cili, me thënë të drejtën, na tha që edhe kaq, edhe ky kontribut është shumë i pakt në lidhje me atë çfarë meriton ky ekip dhe këta lojtarë që kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm për voleybollin në qytetin e Sarandës. Saranda, qyteti ynë, ka historinë e saj në çdo fushë të jetës. Një pjesë e mozaikut të kësaj historie e përbën edhe sporti, ku fillimet e televizjes sportive në përgjithësi datohen që në vitet 20. Kështu, fillimisht kemi krijimin e shoqërisë kulturore artistike në Delvin më 1920, e cila favorizoi njohjen dhe lëvrimin e disa sporteve të panjohura më parë në të gjithë tregun tonë. Çdo sport ka zanafil në vetë. Nismën e tij ti paret jo se edhe interesante, bukurinë e të bërit për vete. Kështu ka ndodhur edhe me sportin e voleybollit në qytetin e Sarandës. Sot mbas 50 vjetësh, ky sport me kujtimet, vështirësit, arritjet e sukseset, u regjistrojnë fitoret dhe humbjet, emocionet, interesi madh të publikut, atmosfere krijuar jo vetëm në stadium, por edhe në të gjithë qytetin, kujtimet e shumëta të atyre voleybollistëve elitarë që kanë patur zili edhe ekipet më të mira të vendit dhe njëkohësisht edhe sportdashve që kanë përjetuar, na bëjnë ne të hedhim sot në ekran për të mbetur përjetësisht një gur i çmuar në panteonin e sportit të qytetit tonë. Por ne nuk mund të rrim pa përmendur fillimisht edhe emrat e tyre sportistëve, të cilët ishin guri i themelit, iniciatorët e parë të voleybollit në Sarandë, si Jorgo Nika e Demo Veseli. Më pas u renditën veteranë të tjerë si kujtim Demi, Harun, Dajaka, Emin Qafuli. Me kalimin e viteve u shtuan edhe të tjerë të rinj të asaj kohe, si Tahir Malo, Timo Stefani, Petrit Këlliqi, Stefan Miho, Astrit Beqiri, për të ardhur gradualisht më vonë të bërthama e pare ekipit Butrindit në voleybol me Rako Odise dhe Kristo Lepurin, Taqi Ninin, Janaq Papagjikën, Pavli Anastasin, Lazi Lakën e të tjerë të cilët arritën të kalojnë ekipin e Butrindit nga kategoria 2 nga të parë. Voleyboli në Sarandë nuk erdi me vones, po gjithmonë erdi në bashkë lirimit. Për fatë të mirë, në këtë kohë lërohet nga ushtria një Demo Veseli. Mund të thuash që ishte një voleybollist shumë i mirë dhe ai e pruj në Sarandë voleybollin. Kanë lojtë edhe shumë të tjerë. Kështu që neve morëm pjesë disa vjetë në kategorinë e ditë, bëhesh me sistem grumbullimi, jo me vajtje ardhje, kush dilte. Na u dha rasti pasnaj që bëhesh një kampionat me sistem grumbullimi me 8 skuadra në Lushin. Dhe atje në Lushin, ekipi jonë zuri vendin e parë, i fituam të gjitha ndeshjet, Rako Lepuri, Leko Dajkua, Sevo Lepuri, Lazi Laka, Eqere Masani, Janaj Papagjika, edhe më vonë. Patëm sukses, gjithmonë, sidomos në fushën tonë, falë ati entusiasmi të madhë, se ishte një pjesëmarrje masive shumë nga qytetarët. Ato gjithë kishin një kënaqësi. Mund të thuash që venin më tepër në voleybol se sa venin në futboll. Se vinin edhe skuadrat e kategorive të para ndej këtë.
Ekipi i voleybollit të Butrindit në ato vite arriti të ketë në përbërje të vetë lojtarë cilësorë dhe të nivelit kombëtar si Thoma Gjini, Thoma Noti, Aleko Dajko, Koço Stefani, Pavel Anastasi, Janaqi Zhaka, Rako Lepuri e të tjerë, ku 5 prej të cilve ne kemi mundur të bëjmë bashkë rreth një tavolime në një bashkëbisedim, kujtimesh, emocionesh dhe nostalgjish për ato vite, për atë kontribut dhe për ato rezultate me komentatorin e njohur Gjorgji Vasil. Të nderuar teleshikues të Saranda Televizion, së bashku me regjizorin Vangel Agora, ndërmorëm një nismë për të mbledhur së bashku personazhet e njohur të viteve 60 që i dhanë jetë këtij qyteti në sportin e voleybollit. Viti 2016 përkon dhe me 45 vjetorin dhe 40 vjetorin e dy ngjarjeve historike, ku ekipi ynë i Butrindit Sarandës kam poshtur dy erjesht ekipin kampion të Shqipërisë, Dinamon, e cila merte pjesë dhe në Kupat e Europës. Dhe në të dy vitet, në vitin 1971 dhe në vitin 1976, ekipi Sarandës u rendit në vendin e tretë. Voleybolli për Sarandën ishte një fe, e ndihte i madh dhe i vogël, burr dhe grua, fëmijë të vegjël, të cilët përjetonin për dy javë rjesht ndeshjen pasardhëse, sepse një herë në dy javë në stadiumin e qytetit të Sarandës luante Butrinti dhe këtu i bënin mirë llogarit Partizani, Dinamoa, ekipi i Lokomotivës, i Vllaznis, i Skënderbeut dhe i Labinotit të Elbasanit. Unë kam thirrur sot në studio këtu 5 personazhe të cilët mblidhen në verë zakonisht, janë këtu ose vinë dhe nga vendet të tjera dhe menduam që së bashku të bënim një bisedë miqësore për të kujtuar ato vite kur me të vërtet voleybolli ishte kryefjala e jetës së qytetit bregdetar të Sarandës. Kam derin të prezantoj zotin Thoma Noti, një nga voleybollistët më të vjetër të Sarandës, një miku im i gimnazit, i cili luajti me studentin, pasaj u kthye në Sarandë si inxhinier, e la voleybollin në qytetin e Sarandës. Në krah kam Carlo Slavkon, një nga voleybollistët e njohur të Sarandës, i cili e filloi karrierën në Sarandë dhe e përfundoi këtu, por që fatkeqësisht pati edhe probleme të tjera, sepse diktatura ra dhe mbi të. Në krahun tjetër kam Thoma Gjinin, ish mësues i edukimit fizik, i cili vinte nga Gjirokastra, luajti së bashku me Pavli Anastasin në ekipin e Partizanit dhe pastaj erdi dhe luajti këtu në qytetin e Sarandës deri në grumbullim në ekipin kombëtar. Në krah është Koço Stefani ose Qoqua i mirë njohur nga qytetarët e Sarandës, një nga voleybollistët më në zë të Butrindit të Sarandës, i cili luajti për Sarandë për shumë vite derisa e la karrierën dhe u aktivizua edhe për disa vite resht kur kreu shërbimin ushtarak me ekipin e Partizanit. U kam të fundit për të prezantuar dhe Janaj Zhakën, një nga ata që doli nga radhët e të rive të qytetit të Sarandës, u thirë shumë i ri në ekipin e parë dhe me trajnerët qoftë Irakli Lepuri, qoftë Aleko Dajko, patën guximin që e aktivizuan dhe me sa di ndeshjen e parë bënën në balkonin e Dajtit në Tiranë dhe ishte me të vërtetë pasusi i cili la gjurmë në të gjithë historinë e voleybollit të Sarandës. Unë do desha të di pak nga ju, Thoma, si nisi voleybolli në Sarandë, sepse juve jeni pothuajse që në kampionatin e parë kur Saranda hyri në 62-shin dhe në 63-shin filloi kampionati dhe në shtator të 63-shit erdhët në qytetin e Sarandës pjesëmarrës kategorinë e parë. Unë erdha në shtator të 63-shit mbasi mbarova universitetin, erdha në Sarandë, luaja me studentin, fazën e parë, fazën e ditë luajta me Butrindin. Viti parë kishte një entuziazm në qytetin e Sarandës sepse mundi që ekipi i voleybollit të futesh në kategoritë parë. Edhe ai vit që një vit i parë që neve kishim përgjegjësi që ekipin
lufta bëhesh që të mbetesh në kategorinë e parë. Dhe kjo u bë realitet, neve nuk dolëm nga kategoria dhe gjithmonë në vazhdim kemi punuar për të rritur cilësinë sportive. Cilat ishin kushtet e stërvitjes? Unë kam disa fotografi në fillim që luanim këtu te kusha Tërvani sot, pastaj u luaj te fusha me Qymyr atje ku është sot Çakalli, edhe pastaj në stadiumin e ri. Sigurisht kushtet sportive, terenet, baza materiale, stërvitja që bënim ishin kushtet vështira. Dhe të kuptohet fushat ishin, po t'i krashosh me sot, ishin pa përshtatshme fare për të luajtur volejbol. Por dëshira për sportin e volejbolit që kishim neve dhe dëshira që populli Sarandës e donte ekipin në të luante volejbol, na bënda që të luftonim edhe me këto vështirësi. Neve në atë kohë nuk kishim as këpucë atletike për të luajtur volejbol. Këpucët prodhoheshin me gomë, me gozhda, që në rastet na hinin edhe në këmbë. Me një kanatiere shkruash një numër edhe neve dilnim edhe luanim. Kush ishin ata personazhet e parë? Se unë kujtoj edhe kur kam bërë librin, kur luante Butrin, ndër të parët që e sollën volejbollin në vitet fund të viteve 49 ishte Demo Veseli dhe Jorgonika, dhe pastaj pati një plejadë së shtetier që nga Rundajaka, Timo Stefani që luajtën volejboll. Por ata që morën pjesë në kampionatet e para. Kur erdha unë në si bazë në ekipin e volejbollit atëherë që janë vëllezërit Lepur, që nga Irakliu, Sevua, Kitua, që Alekua, Janaj Papagjika, Alekua në mungon për herë të një, Takinini, Vlazi, Vlazi Laka, ka qenë, me thënë të drejten, nuk ishim shumë, kishte raste që edhe kur shkonim në qytetet tjera, të venim me lojtar pak, mundet edhe me 8 lojtar, kemi haritur edhe me 7 lojtar të venim, me 6, që një 6 e hinde dhe dilte, Tërë ta që ju përmëndët pak më parë, është një fakt që në graduare, me këta më të vjetëri që quheshin, me prezenton pas këtyre, dhe një të ardhme me moshën, me janajtit dhe disa të tjerë, e që i përpara volejbolli. Thoma, unë të kam një detaj nga juve, dikur, lidhër me një ndeshje që keni zhvilluar me Gjirokastër në Vlorë. Çfarë keni bërë? Me... Kanë bërë hiler. Kanë bërë hiler. Të nëjë të regoj, të ashtë, duham të ajdim. Neve luanim me rjetë të lartë, këtu, në stërvitje. Këtë bënim përpjekje... Përkërsim më të lartë. Të rritje që është jetë sportive. Tani atje në Vlorë, neve, qarë hile bëm në Vlorë? Ja, këtë hile bëm neve. Ti që ndi metra më lartë. E ngritëm nga dyja, në rritëm janë 4 cm. Nga dyja... 10, 10. Me kam dorëm ishi, me kam dorëm... Qa se matë ti? Me matë amë... Me matë, po steka që kishtë... Steka ishte fix. E, Gjorgj, i dita të një poshtë. E, kjo ishte një... Filluam deshen, faktikisht, Gjirokastra, në setin e parë dhe në setin e ditë, ishte në loj shumë ashtu dhe bile kishë kaluar dhe në avantaje. Neve tani bëm ato ndrimet, futëm dhe Lekon në vënd të Janakit dhe me blok me ashtu... Të Janakit Papagjikës. Janakit Papagjikën. Se ishte Janakit së më rëmë. Edhe fituam setin e parë. Edhe setin e dytë me vështirësim, vajti rezultati edhe 12-12, edhe bërnim në një gjuajte, kam bërnim një gjuajte unë në atje, dikte jashtë topi edhe i thosha unë arbitri që preku thosha arbitri dhe na jipte neve. Sepse edhe arbitrat e donin Sarandën. Përfundimisht në setin e tretë, unë poshtëm këta, edhe neve mbetëm në kategori, ndërsa Gjirokastra doli, kjo doli për fatin edhe të Thomajt, sepse Thomajt pasaj vitin tjetër, iku nga Gjirokastra dhe erë në Sarandë, se ndryshe nuk do kisha arë në Sarandë.
Unë do t'i tregoj, tash në monitor, një fotografi, është një fotografi e vitit 1971, bërë nga fotoreporteri Piro Mosi, një nga tifozët e zjarë të Butrintit. Do dëshiroja ta shikonit dhe mund më flisni për këtë episod. Nuk e prisnin, se Dinamo... Është ndeshja me Dinamo. Ndeshja me Dinamon dhe Dinamoa në këtë mbarim të kësaj ndeshjes mori medaljet e kampionit. Po. Këtu. E ishte në formën më të mirë sportive që edhe set nuk mund të mirje Dinamos. Pa ja të mirje lojim në atë kohë. Neve patëm avantajin sepse luanim këtu në fushën tonë dhe ke mbushur me spektatorë si asnjëherë tjetër. Po patëm edhe avantajin tjetër sepse Dinamoa luajti me një qikë si mendje madhësi, sepse kishte ndeshjen si të sigurt, edhe nuk e vlerësojti. Kemi marrë dy setet e para, dhe pastaj 2-2. Vajti loja 2-2. Dhe seti final u bë shumë i fort, arritëm edhe 12-12, 14-12. 14-12. Ai se mbaroi 15-8. Rëndësi ka që për herë të parë Dinamo unë poshtë në Rënsaran. Se ti se mbanë, nësa unë e kam të regjistruar. Sepse Kiço Lena ishte në pozicion 4, gjuajti topin e fundit dhe unë kam qenë në dysh dhe me blok, topi ka rënë në vijin e pasme. Në atë ekip të Dinamos ishte gjashja me mirë që ka qenë atëre me Ivesheun. A kishin dhe tjetër me gjenë luanim, unë visim dhe në 35 minuta, në 20 minuta. Për shembull në një për të qeshur tani me Freti, me Gjisa Freti, luani një herë me Dajt Tiranë, e filloi ndeshja dhe Freti kishte vajtë se fejuar atë. Edhe vite me çad. Ne marrëm 10 pas dhe kishte mbaruar Freti vite me çad. Kishte mos të vishit të rakua se mbaroi tani. Kishte mbaruar 35 minuta kishte mbaruar 3-0. Se mnogo ti bilci. Ondrešić, kapatulo ti da se si.
përfesi e kam pas të vlam, përfesi më të mëve kishe kur fillon të pitë me përshirë. A së dëmë se të salam dhe e të prapër në shi ishë në përzile, që e një priqë, të përshon përshirë, a të të përshë në mëshën të të vlirë, në salam dhe në pas problemi. Pasë salit, të publiku ishë në më në më në shumë spartashës, e dhe të vlirë, bilës, në ministeria, me një që të rejnë ministerisën, në që në një jetë, në dhe me në më salam dhe në sërbime. Edhe kushtova dhe në më sërbite, të pite në fushë, për të vëshë sërbite më të vëshë në grape të të letarë, dhe dhe në më thamë, dhe në më në një rinë e mëjë, se të më të ardi, o letarë, që në bërbi të në shpi, se të më në shërbi një të nëtë. Unë më të thëmë për e të më të që ishe e skuadrë kampionë, për shërshë në sërën në matë, në se letarë të më të mjerë, në pleshe me një, për e shërë se sërën da, të të një ka të një ekip, që të bëndë të papritë. Unë me me qefë në të bëjtë, për sërën dhe për e shërë se e merita. Në ula e në të shikurës të sërëndës, e së përtashtë, sepse edhe kolegu dhe miku në Gjergj Vasili, kjo ishte intervista me përësia juaj për njëshëve lafë në në kërë kërëja, i cili sot, fërë, për për e bëndin e kutritit. Koqa me Jan Hakin ishin dy të rinjë që ishin thirrur në fillim të viteve 69, 70 dhe ishit pjesëmarrës në atë takim dhe në atë sezon ku Saranda zuri vendin e tretë, Retëzia vendin e tretë në Shqipëri ishte një sukses. Cili është mendimi tuaj për ekipin e atij viti, jo vetëm për ndeshjen me Dinamo? Për ekipin më i mirë i Sarandës ishte në 75, 76, dhe në 7 ishim, edhe ne ishim të rrimë e anakin, edhe këta thomaj edhe nga kua e lajtë, e lavën pikën nga sporti. Po kulmi i Sarandës, ne me atë ndeshje për shumë dhe në kishim në gjithë, sa të mbisni. Tani unë të shatë thoshe që ajo ndeshje që e ndeshje shumë e rëndësishme për, do më thonë, për gjithë historinë volibondi Sarandës që e fitorje e parë që bëtë me Dinamo. Unë me Koçën ishim të dy 19 vjeqarë, ishim të rinjë, dhe unë isha pasus 2 vjeti isha luajtur me ekipin e të rritur dhe do të thuash ti që unë si arriti atë sukses e ekipi. Unë jam munduar gjithë jetët time sportive, jam munduar që ta luaj ndeshje me një rregull shumë të saktë. Ti ja shikoja në vratë pa, shikoja psikologjinë e lojtarit, si ishte në gjendje për ta marrë topin e të do mirë, dhe gjithmonë pasu si ekipit është organizatorit dhe trurit edhe zëmre e gjithë. Unë shikoja për shumë Koçova, që Koçova ishte në gjendje psikologjinë shumë mirë, i ja më shumë topa Koçovës. Në këtë mënyrë, vija të gjithë lojtarët atjetë në levizje, i thoshe Babushit, i thoshe Carlos, i thoshe atjetë i bja me shënjat, gjitha dhe Carlos atjetë. Carlos i bja një pi unë, që aji... Ishe në gjojt e karakteristikë. Bëri pashamure. Edhe... Ajo ndeshe ka qenë shumë rëndësishme, si tashë fillim fare, po... Një lojtë të fortë, atë vitë e mbaj mundur, në blok të fortë ka bërë Koçës Stefani, shumë lojtari fortë në blok, atë ndeshe. Ekipi ka luftuar me shpirt edhe me zëmë për të fituar atë ndeshje. Edhe na u dha mundësia, dhe pasaj ekipet erdhën në vash e vash duke u rritur, duke freskuar, duke atjerë. Në Saran nuk fiton dhe të njerë. Do marë i bënë e mirë logarit, le të dëgjojmë tashi, se qëfar thotë gazetari një orë Besnik Dizari, pikërish për ato fitore ndaj Dinamos. Imaginoni një qytet buzdetit të një bukurie të rallë, që përveç sportit të notit gjen identitetin e tij edhe me një sport tjetër, volejbollin, duke nisur si një sfidë. Kjo ishte Saranda emocionuese, e cila me këtë sport mblidhte të paktën 2 herë në muaj thuaj gjithë banorët e saj në një amfiteatër jo larg atij autentik të Butrintit. I mblidhte për një shfaqje moderne të shekullit 20, ku emblem ishte një emër i lashtësisë, Butrinti. Butrinti i volejbollit, megjithatë, nuk është një legjendë e sportit shqiptar. Ai është një realitet historik i krejt sportit shqiptar. Madje një realitet tronditës në kuptimin më të mirë që mund të jepet këtij përsaktim. Butrinti i viteve 70, veçanërisht, ka qenë vërtet tronditës në volejbollin shqiptar.
dhe nuk duhet haruar se këto vite kanë qenë një kulm kur kampioni e Dinamo hynte në 4 më të mirat e Europës. Në këtë periudhë, Butrindi shëndrin si një meteor deri në atë mas sa pa pjesëmarrjen e fuqishmit të tij, askuj dhe as edhe Dinamos legjendare, për ne nuk mund t'i jepej leja për të shkuar qoftë edhe në Europë. Amfiteatri Sarandës ka qenë skenë ngjarjeve të paharrueshme, të cilat i interpretonte me një bukuri të rallë shpirtërore dhe sportive pikërisht Butrindi Sarandës. Në farë mënyre, ai ishte mbreti i jugut skajor të Shqipërisë në të sport, u di se as Vlora dhe as Gjirokastra nuk kishin forcë ta mbanin primatin e këtij sporti. Butrindi i vogël ka qenë kësisoj një gëzim i madh popullor për atë qytet të befasueshëm në të gjithë qenin e tij. Koçua përmendi që në vitin 71, pas largimit të Rako Lepurit, të Sevos, Janaj Papagjikës, në 71-shin u largua edhe Thomaj edhe Aleko. Po përpara se të largoheshin, në Sarandë kishte ndodhur një gjë që rrallë kishin qytetet e tjera. Vinë ekipet tuaja për të bërë ndeshje. Vjen në Korik KGK Kosova, në dhjetor vjen skuadra përfaqësuese e të rinjve të Kinës, dhe pastaj kemi edhe në vitin 74 prap një skuadër përfaqësuese të Kinës, pra patëm dhe takime ndërkombëtare që atëherë as mendohesh edhe ekipet e tjera të fuqishme nuk bënin, po i prunë në Sarandë dhe ndeshjet ishin tepër dinjitoze. Është nder i madh dhe për mua, për popullin e Sarandës dhe për këtë qytet të Sarandës. Unë këtë nderin e popullit të Sarandës nuk do ta harroj kurrë. Ndeshja e Kosovës për shembull. Po më thënë me luajtëm edhe fituam. I shikoj një fotografi kur zbrisin në fushën e lojës. Më kujtohet më ajo që thonë jo, që kishin dalë për një turren në Europë. Të kesh përfaqësuese në një shteti gati 1 miliard njerëzish, ishte edhe të dalë mezi të fitojnë 3-2 bilata u nxehën në disa momente mbaj mend. Ekipi i Sarandës ishte një. Ekipi i Sarandës ishte me 10 veta. 10 veta luajnin, ata e nxirrin, ata e ikin. Ishte një ekip që mund ta llogarisë të gjithë. Domethënë neve shkoshim në përrethe dhe luanim pa teklif. Mund venim në Shkodër për shumë. Shkodra kishte një erën zojt e tokës, zojt toke në quenë në edhe. Mi po fakt ishim ne të zojt e tokës, po rrifnim zojt e malit. Dhe një erë bile që kur erdi të cendo me atërë në qofë se më bani mënë, pa dhe cendin atë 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 unë. Po këta në karatë pa cendin, jo pa cendin. Atje u ishë ditë majtër. Të kujtojë ditë majtër. Unë do të bëja një pauzë këto, për të bërë një falënderim. Kjo nuk është studio e Saranda Televizion, është një studio e improvizuar në mjediset e mrekullueshme të Hotel Lindit, afruar nga biznesmeni dhe djali sarandjop Genci Sulo, që i ka qëndruar besnik artit dhe sportit të Sarandës dhe është treguar mirëdashës për çdo veprimtari. Është lokali ku në barin e tia mund të gjesh për dita vetëm djemë të Sarandës, edhe që me të vërtet gjejnë një ambient të mrekullueshëm, kushte dhe shërbim të jashtëzakonshëm dhe edhe këtu bëhen pikërisht dhe nga këto biseda ku kujtohen kohët e arta të sportit dhe të artit të Sarandës. Prandaj faleminderit Hotel Lindi, faleminderit Genci Sulo. Ishte një periudhë e vështirë 75-a, sezoni 74-75, neve kemi diskutuar qëndrimin në kategori. Koçua ishte ushtar, u kthye në fazën e dytë dhe kemi pasur një luftë ashpër sportive me 17 në dorin e Tiranës, që nisi me një ndeshje këtu dhe patëm një përplasje, u rrethua fusha nga policia e me gurë, fitoi Tirana 3-1. Megjithatë ne qëndruam në kategori. Në vitin 75 me një ndeshje shumë interesante që kemi fituar me Tiranën 3-1, ku na shoqëronin dhe tifozë. Mbaj mend një aspekt. Sigurisht ishin rezultati 2-1, seti i tretë, dhe
mbaron ndeshja 14 me nuk e di sa ishte seti i fundit, po ne bëjmë pikë të 14 e thotë ajo një grua që ishte atje gjyqtare i mbaroi ndeshja. E çuditësha shoqëroja ekipin atëre që si mbaroi se ka dhe një pikë. Po ajo kishte vënë gabim. Në shërbim kam qenë unë, Koço Stefani ka qenë në qendër. Në tresh. Tresh. Edhe hedhëm vëjt 2 pikë rjesht në shërbim edhe ishim e fundit, pikë e fundit. Por në fakt loja nuk ishte mbaruar, herë shërbim unë i them Koço s'ki ku gjithë qendrën. Qendrën, Koço unë isha në shërbim, nuk. Por Koço aqe e foveros për vete për punë e blokut. Edhe e gjuën a i se gjuëva të njerë një në mes. Kupton i them Koço ku gjithë në mes i them. Edhe vetë, kur hoda shërbimi unë, aja gjuët e në mesin, bërë një blok Koçova që e mbytuj atë, barojnë vetë. Me bajnë mund këshu. Ti ke qënë në njërës, u kam qënë në katër. Dhe kur ndrova, atletike ti kisha pa lullet, rëshkita. Rëshkita dhe kam zirë vetëm për të dorë. Një dorë. Ti e ngritë e dorën për të topi edhe topi për të dorë atëme. Sikur e gjuaj da unë. Deshe me vlohë. Një kohë që i toti i kështë organizuar gjithë ato. I shifrin shumë. Shifrin nuk nga dhanë në skushën, dhanë ke aji i dhanë një dikin e pëzgjeqë ati. E kushe mjekësit, shkollë mjekësit. Shuan i ne, gjoj të mrejtë me u prekavua, ishte për të muzavu. Edhe janajti të një në mes, foto një, jes pas më prej, fotokolla, gjoj të në mes, i kthejnë kënja tre topat shkurtë, dhe më thotë ma brekishki. Ti kanë efto, ta shumë, ta kokën a i, ta e kokën i thash për të. Që e këtheve një atër të pa mi, për e shikote, një nga e kërë të shkurtu. Dhe gjeva të kërëtisha i ma e eqë. Sa kërësën ti me gruza, janë a që kërësën me... Edhe kemi ra vlorën atë ditë, 3-0, boshati, se keni parashishu, boshati, si ikë vlonjatët me kokë poshë. E keni para se ndeshë, ishte ndeshëa me mirë që kemi bërë atëre. Me të drejtë këtu u tha që në vitin 75-76 sezoni ishte një ekip me të vërtet për të mbajtë rëmantë. Nuk është puna se neve rafëm vetëm Dinamon, po bërëm dhe një katërshe fantastike me një organizim të shkëllqyër të qytetit të Sajandës, që zdo darkë atë e mblidheshin nuk e disa mira vetë, me 4 ekipe, Skënderbeu, Partizani, Dinamo dhe ne. Por ishe një javë e mrekullueshme e volejbollit Sarandjot. Ishe me të vërtetë ekipi që la përshtypjet më të mira. Të fatkeqësi që ato nuk janë fiksuar çastet në celuloid, sepse kino studio dhe radio televizioni nuk i filmoi, por nëpërmjet aparatit fotografik ne kemi shumë pamje të asaj katërshe dhe pas asaj biles kur kemi mundur neve këtu dhe siguruam katërshën dhe u bë këtu pasi e mundëm Dinamon dhe e mundëm dhe në katërshe, kemi bërë dhe një drek në Butrintë. Që mund të thoni për nivelin e atyre viteve të 76-s? Kishin dhe ata të shirë që Butrintin të qonin, të tregonin atë nivel, donin ato ekipet e forta të tire që përfajsonin Tiranë. Unë këtu me që ju e përmëndët Pavlin, do të bëjë dhe një omazh për shumë figurat të ndriturat të volejbollit Sarandjot, të cilët nuk jetojnë, që nga inisiatorët e parë, si që është Demo Veseli, Jorgo Nika, Harun Dajaka, Irakli Lepuri, Aleko Dajko, Sevo Lepuri, Pavli Anastasi, Kito Lepuri, Hari Lajt Leka, e disa të tjerë të cilët kanë një kontribut të jashtëzakonshëm në volejbollin e Sarandës. Unë e kam përshkruar në librin kur luan të Butrinti, këtë histori të plot atje, dhe për të ne organizuam atere dhe ceremonin dhe thirëm gati 20 volejbolliste qytetarë Sarandës se cilët dhanë mendimet e tyre, jo për librin se ishte libri tim, por ishte historia juaj, ishit ju personajet kryesor që u bë aji liber që mendoj se evokon atë të kaluar atë. Ja se të shot gazetari, dizdari për atë liber. Butrinti i vogël ka qenë kësisoj një gëzim i madh popullor për atë qytet të befasueshëm në gjithë qenin e tij. Ndër njerëzit që kanë ndjekur atë hap pas hapi, që kanë ndjerë më fort se askush rrahjet e pulsit të tij të pandalshëm, ka qenë pikërisht autori i këtij libri, Gjorgji Vasili, i cili mbeti besniku më i madh i jetës së Butrintit. Kisha me thënë se pa Gjorgji Vasilin, Butrinti nuk mund të bënte.
Rall në historinë e Shqipërisë një skuadër ka qenë kaq e lidhur me një gazetar sa Butrinti me Gjorgji Vasilin. Saktësia mbi gjitha, historia statistikore, bashkë me të, forca shprehse e rezultati, e emri me gërma kapitale e sportistit të gjithë ngjarjes, në kohë dhe hapësirë të vetë ndodhis, janë për Gjorgji Vasilin të shenjta në mënyrën moderne se si ky pasionant i madh i sporteve e ka ushtruar gazetarinë sportive. Kjo më ka bashkuar fort gjithmonë me të. Ky universitar një specialiteti tjetër, te sporti nuk ka parë thjesht një hobi, por një vlerë humane të cilën ai e ka respektuar më së shumti. Për mua, ai mbetet ndërkaq një kompjuter i gjallë i historisë dhe statistikës sportive, dhe bisedat tona të gjata gjithmonë kanë qenë si një garë këndshme që na kthjellonte gjithnjë në ecurinë të sportit botror dhe atij shqiptar. Randomisht është nga miqësia dhe nga kolektiviteti që ekzistonte në ekip. Ja, dhe ta nisim nga një fotografi që juve mbase nuk e dini, por kjo është fotografi e vitit 1960 në qytetin e Korçës. Janë volejbolistët të gjithë së bashku, kurse këtu është një fotografi tjetër, jeni ju në qytetin e Vlorës. Ekipi i volejbolit ishte një ekip kompakt. Faktikisht, kështu, ne, domethënë, ishim volejbolistë apo ishim shok shumë të ngushtë me njëri tjetrin dhe kjo ishte krijuar një familiaritet shumë. Nuk ishte një kritikë presore, që ekipin tonë komandonte dhe fliste me i vjetë. Kjo ka qenë një. Në vitin 1978, ne kemi një detaj tjetër. Këtu erdi luajti edhe Berioli, luajti edhe Isendomi, kur bënën atë zborin ushtarak. Luajtën me Dinamo, 76. Pastaj ata ikën, dhe në 78, ekipi Elbasanit, që ishte përforcuar shumë, ishte gati për titullin kampion. Ishte një pik para Dinamos, i duesh vetën fitoria në Saran, dhe përfundonte dhe shpallesh kampion. Dinamo e kishte humbur shpresën që të dilte kampion atë vit, sepse nuk mendonte që Elbasani mund të presonte një humbje në Sarand. Është një ndeshje shumë dramatike, me një 2-0 një skuadër ton e ngurtësuar në dy setet e para, dhe në setin e tretë me rezultatin 13-8 ka qenë një top që ka rënë atje dhe i ka bërtitur të vllajt ai Ceni Kapej, thamos se s'ka mbaruar ndeshja. Për çudin ndodh një kthesë rënjësore dhe ne barazojmë 2-2. Do një detaj... Tani parë dhe masi këshim bërë zemën e dhe gjitha, më vjenë në zënë lepë. E më thotë, janë që i kujdes, ndeshin do të marrë Elbasani, dhe gjotë se ndomi. Edhe vjenë se në neve ndeshin e marrë në vetë. Lam, kjo është e vërtet dhe që më ka thënë, janë që i kujdes, më kam një nërë filova, nuk ja i dhja Koços, ja i dhja tjetëri, ja i dhja tjetë, në më rëgulloha lojë rrugje dhe vetë loja 3-1, 3-2 ose 3-0. Filoj tani 20 para i mora nga me 0. Më kërkon dhe Karlo ato piu nga mbraba që i pëja unë, që Karlo ato më pënde gjithë unë pika nga të. I që gjithë dhore, që gjithë kohën dhe unë dhe gjitha dhe. Kërkon dhe Karlo nuk i pjeta. I me do ati i dhesha unë. Ani ishe porosi tani, miqësia që kishin njëri me tjetë, tani herë par, Saranda, që ka bërë një kompromis të tjetër, ne nuk kemi lënë ndeshje këtë kund, të rjetën, na kanë kërkuar ndeshje gjithë ekipet që nga do flet që nga Dajti, që nga Erzeri, ne nuk kemi lënë ndeshje. Tani ndeshja 2-0 për ata, kur fillon setin e tretë. Setin e tretë filloi ajo u b, domethënë zhurma që u b Koço me Ill, bën, atje filloi ekipi të mirë të vetën. Sadik Bariami ishte anso. Topin. Nuk se kush e gjodi një nga vetë topi brenda për ata, e gjuan nga Elbasan, nuk e mbaj mend ai kush e gjoi topin, vetë topi brenda. Edhe i thot arbitri Babaçe se thot Sadiku thisht jashtë yes, Sadik. Yeah. Erdhi puna baza në fund fare, isha prap prezant atje kur vetë Babaçe dhe i thot prap aty domethënë që matë flamurin në Sadiku, i thot ishte brenda ai apo ishte jashtë. Ishte jashtë i thosht. Në fakt, topi që brenda u tapua në vijë. Ishte brenda. Megjithatë, në setë e finale e morëm me hak. Setë e finale e morëm 58. Setë e finale u bërë fare edhe. 58. Dhe e bukra ishte se Dinamo, në mënë, bërë ndeshje të tretë me Elbasanin dhe fitoi me rezultat 3-1. E ka rahur pasër Dinamo Elbasanin 3-1. Të gjitha këto sukseset ekipit të Butrintit nuk mund të arrijeshin në qofë se zdo të kishte dhe një
për kras mjaft të zjarë si që ishte sportdashti i Sarandës. Fotot që unë do të projektoj këtu të regojnë qartë. Biles dhe intervistat që kemi marë nga shumë qytetarë të Sarandës, që ju do t'i dëgjoni pas pak, janë një argument shumë bindës që spektatori Sarandës jetonte me volejbollin. Ajo është që thuhet sot në futbol që publiku është lojtari 12, edhe tek ne që lojtari 7. Dhe publiku i Sarandës je i veçantë në tërë... Dhe disa personazhe ishin shumë të veçantë. Në qose kërcenim gjysë metro, edhe një pëllon më shumë vetëm nga tifozët. Popull i Sarandës nga ka bërë. Ta që në njojë nga nësot e kësaj dite, në flasin prapë për sportin. Në gëzër fakte që i patur një publik kaq interesant, duke patur kuptohet një ekip të mirë, më të imagjinosh që Mucho Blasa do të hitet cigare në paket me duanin plot, edhe nuk mushte do të një cigare se hitet në tokë se sekunde ndeshin. Është emocioni madhë. Të marim në analizë lojtarën. Thëmonot,
nga më të zgjuarit e voleybollit shqiptar. I thot gjuan thamaj pat bloka jashtë me shkodrën. Thamaj brenda, bum direkt Tonini i bënde blokun bloka jashtë. Sa u detyrua Tonini e kapi. Gjua i mor njerë burqe i tha. Dy lojtarë në Shqipëri kishin vones në ajer. Luka Prifti Durësit dhe Carlos Tuamkua. Carlo kërcende dhe kishte vones në ajer. Edhe kur bloku i tyre binde, Carlo juonde. Jena gjaka. Me të zira tepër të mira. Tepër të mira. Dhe në sulm. Dhe në mbrojtje. Kërcende shumë. Kërcende shumë. I mirë bolë. Thama gjini. Në sulm i shkëllqyër. Të shofësh duar të thama gjinit, i ka më të gjata se orangotangu. I ven poshë gjurit. Më kupton, të më thënë, do bënd edhe blokun dhe gjurit dhe më të mirë. Lojtari më i kompletuar që mund të kisha Saranda që Koca Stefani. Pse? Bënd e pasimin ideal. Blokun ideal. Shuter. Shuter, shumë mirë, edhe dhe në ditë në mënyrë të përsosur. Të gjithë gjashën e manda mbra për vetëm Koca. Të rritë marim dhe korifeun e korifeve. Të ndaj avun dhe emri, Alekodajko. Stadion. Sportist. I të gjithave, futbolist ideal, notar, kampion në Shqipëri. Waterpolist? Waterpolisti më i miri në Shqipëri, portieri më i mirë. Voleybollist i me të gjitha cilësit, me blok, me gjuajti, me pasim edhe me mëndje. Trajner, prap me merita. Emisionit ton tash po i vjen fundi, ashtu si që ka ardhur dhe fundi i voleybollit ton. Unë kam qenë personazhi që e kam ngritur zërin disa herë, qoftë në përmjet emisioneve, dokumentarve, shkrimeve, që Saranda duhet të rilindi për voleybollin. Aktualisht tani më vjen këtë miri që s'kemi asnjë lloj mundësie që ky brez i ri të ringrihet e të bëjmë diçka. Ndashë në notë që kemi qenë furnizues të gjithë Shqipërisë, ndashë futboll që kemi qenë me gjithmonë furnizues prapë. Mirisht nuk po punohet. Më vjen keq. Po sot pa më vjen keq, talente ka, edhe mund të dalin shumë talente të mira, kanë pasion, po mungon paraja. Sot po deklaroj me gojë time që është gjina që sot në këtë qytet ka on voleybolli kreçisht. Spo ndihet gjë. Do të thënë, skavën dorë si të thonë shteti, po shteti në vend që populli të paktën të ketë një agent të thijë monotoninë, të kënaqet, vetëm mos u mbasi tradita në Sarandë.
juve ju njofim pak vetë atashi, sepse janë e të rinjë. Ata nuk e din që në kratë të tyre ju esi, po ju jini ata që keni ngritur peshë, entuziasmin dhe mirat e sportdashve në këndin sportiv që sot ka emrin Aleko Dajko, çdo të diel jetonin me ju. Ishin tema e bisedës dhe na vjen mirë që se në Sajan të rilindi prap ai volleyball, sepse mundësit janë, kushtet edhe janë, por mbi të gjitha duhet të ketë zëmër dhe dashuri për sportin e volleyballit. Volejbolli në Sarand u rrit në vite. Arriti Maja me trajner dhe lojtarë të shquar që lanë emër dhe mbeten të nderuar në vite. Kur luan dhe Butrinti në amfiteatrin e qytetit Tundej e gjithë Saranda, me të madhë e me të vogël, me bura e gra. Kur luan dhe Butrinti në Tiranë e Gjetkë, e ndishnin qindra tifos Sarandit duke prohuritur për skuadrën e tyre. Kur luan të Butrinti, skuadra jone dashur në dridhëroi zemra, e kur fitonte, gjë që ndodhte shpesh, sa nuk fluturonim nga gëzimi. Nuk do të harojmë kur Rakon dhe Alekon, që shkrinë rinin e tyre për volejbolin, por nuk do të harojmë asë dhjetrat të tjerë që si një ansambl harmonik punuan me pasion e përkushtim për lartësimin e volejbolit Sarandës. Po ha duhet të humbas tradita? Jo, në asnjë mënyrë jo. Saranda ka plot djem të zot, trup gjatë e shpatullgjër, të zgjuar dhe të shkathët që volejbolin do të ngrenë përsëri. Urojmë që ajo të ndodhë sa më shpejtë.